Përshëndesim gjithëve shikues nderuar e vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejtë për drejtë si çdo pasdite në ekranin e Euronews Albania për të ndarë, për të analizuar së bashku gjitha zhvillimet kryesore të ditës së sotme, si gjithmonë me biseda në studio, lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë, por dhe të ftuar të shumtë. Fillimisht do ndalemi tek lajmi i ditës së sotme, jemi në prag të zgjedhjeve lokale të 14 maj, në fakt të fushata pritet të çel nesër, konkretisht është nesër dita zyrtare kur nis edhe fushata zgjedhore sipas kodit zgjedhor, fiks një muaj para datës së zgjedhjeve. Ndërsa sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është hedhur shorti për renditjen e kandidatëve për kryetar të Bashkisë së Tiranës në fletën e votimit për zgjedhjet vendore të 14 majit, po ashtu është hedhur dhe shorti për renditjen në fletën e votimit për këshillat bashkiak për këto zgjedhje. Me mua në studio është gazetari i Politikës Ardit Hoxha. Ardit, mirë se erdhe. Dhe nëpërmjet grafikës do t'i shohim më mirë se si është bërë renditja. Atëherë, kjo është renditja grafike se si do të jenë partit apo subjektet politike, partit dhe koalicionet në fletën e votimit ku do të votohet për këshillat bashkiak. Sigurisht nuk do të ketë këtë formë që neve kemi bërë këtu grafikisht, do të jetë një fletë që zakonisht në pothuajse çdo zgjedhje lokale është fleta me fleta më e madhe që ka numrin më të madh të subjekteve politike. Ajo që do vlen për të theksuar në këtë short për subjektet politike është renditja e koalicionit Bashkë Fitojmë i cili do të jetë në fillim të fletës, do të jetë me numrin 1 dhe fill pas koalicionit Bashkë Fitojmë është pikërisht Partia Socialiste. Pra, dy subjektet politike që pritet të zhvillojnë dhe garën më të fortë se të konë zgjedhjeve në 14 maj, dhe janë të e para dhe e dyta. Ndërko, për të theksuar dhe për të nënvizuar, në fakt është edhe pozicionimi Partis Demokratike të drejtuar nga Zotin Kelita Libioj, që do të ketë sërish numri 9, është një numër që si shduket të qëllon shpesh për Partin Demokratike, pasi edhe në zgjedhjet e fundit ato të 25 prillit 2021, Partia Demokratike kishte po ashtu numri 9, në fletën e votimit. Ndërkohë, partitë të tjera të cilat... Duhet parë se sa fatësjellës do të jetë këtë herë ky numër. Herën e fundit nuk është se i solli ai shumë fat, për shkak se nuk arriti do të fitonte zgjedhjet, ndërsa po thoja në partitë të tjera që mund të theksojmë parti parlamentare, të paktën Partia Republikane do të jetë e katërta në fletën e votimit, Partia Agrare e treta, Lëvizja e Legalitetit e pesta, Partia Demokracia Sociale e gjashta, më pas Partia Social-Demokrate që në zgjedhjet e fundit ka marrë një numër të konsiderueshëm votash, më eksaktësisht në Tiranë dhe në Shkodër, ku ka arritur të marrë 3 mandate deputetësh, do të jetë me numrin 8, e kështu me radhë janë në total 40 parti të cilat garojnë për të marrë vota për këshillat bashkiak në zgjedhjet lokale të 14 majit. Pra numri që në momenti kur do të votohet numri 1, numri 2 ose cili do nga numrat e këtyre subjekteve politike që kanë qelluar sot në short, votuesit duhet di se automatikisht po voton për listën e këshillit bashkiak të këtyre subjekteve politike. Pasi për të dhënë votën për kryetarin e bashkisë është një fletë tjetër dhe nëse regjia do të na ndihmonte pakën të paraqesim se si do të jetë fleta e votimit në Tiranë kur do të kenë parasysh qytetarët fletën e votimit për kryetarët e bashkive. I pari në fletën e votimit është Arlind Çori nga Lëvizja Bashk, një lëvizje e krijuar vitet kohën e fundit, pra me duhet të theksoj këtu edhe vështirësitë që pati kjo lëvizje politike për të regjistruar në zgjedhje. Në i dyti është fronti Majt i Marko Dajtit, e dim tashmë debatin që prodhoi vetëm pak ditë më parë regjistrimi i tij me ndihmën apo me mbështetjen e zotit Noka i cili dha firmën. E treta në listë është Laila Përnaska, e vetmja femër në garë për Bashkinë e Tiranës mes pesë burrave. Zonja Përnaska do të jetë e treta, ndërsa kryetari aktual i Bashkisë së Tiranës zoti Veljej është i katërti dhe fill pas tij janë ndoshta dy rivalet më të fortë të tij, zoti Belind Kılıçi i koalicionit Bashk Fitojmë dhe zoti Roland Beko i Partisë Demokratike është i gjashti. Kjo do të jetë pak a shumë forma e fletës së votimit që do të kenë qytetarët e Tiranës, por se teknikalitetet e saj apo forma finale do duhet të miratohet në një mbledhje të mpashme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por kjo është paraqitja se si do të renditen kandidatët në Tiranë. Pra, qytetari, ne të gjithë, do marim dy fletë,
do të marrë një fletë. Kjo dhe tjetra është për fleta me subjektet politike, aty ku matet dhe vota, në varësi të votës që do të marrë subjekti politik, përcaktohet edhe numri këshilltarëve bashkiake. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe do ketë shpjegime mjaftueshme. Sigurisht, sigurisht. Siç ka ndodhur sa herë që ka zgjedhje. Do të bëjmë edhe shpjegimet me shembujt konkret pasi dhe fleta e votimit të miratohet dhe të dërgohet të për printim. Në fakt edhe për të orientuar gjithë ata që do të votojnë për herë të parë. Por edhe ata që kanë votuar më herët, pasi problematika që neve kemi bruna është që her pas here ose shumë shpesh fleta e votimit ndryshon edhe mënyra e votimit, kështu që janë të nevojshme shpjegimet për mënyrën se si votohet gjithmonë. Ecim atë shohim pak edhe disa nga bashkitë tjera. Në Kamës, që është sërish një bashki shumë e rëndësishme ku do të votohet elektronikisht dhe është e rëndësishme, pasi për post të gjithë të tjerave në Kamës kemi 3 kandidatë, 2 kandidatë të opozitës, Bilbel Bajraktari i Partisë Demokratike është i dyti dhe Arjan Hoxha i koalicionit Bashkëfitojmë është i treti, ndërsa kryetari aktual është i pari. Në Fier, sfidanti nga koalicioni Bashkëfitojmë është i pari, Evdar Kodelaj, ndërsa kryetari aktual i Bashkisë së Fierit është i treti këtu, zoti Subashi, ndërsa kandidatja Partisë Demokratike Eriselda Çelaj është e dyta. Në Kukës, po ashtu, kryetari aktual është i renditur i treti, ndërsa dy sfidantët, Admir Sinamati nga koalicioni Bashkëfitojmë është i dyti, ndërsa kandidati tjetër, Abedin Uruçi, është i pari në fletën votimit. Vijojmë tek bashkitë tjera, të cilat në Durrës do tjetë kështu rendite, Iglicara i pari, i dyti Emiriana Sako, në Shkodër Benet Beci i pari, Bartë Spahia i dyti, në Berat Zia Ismaili i pari, ndërsa i dyti është kryetari aktual Ervin Demo, në Himar Jorgo Goro është i pari në fletën e votimit dhe Fred Bejleri do tjetë i dyti, në Lezhë Pierin Dreu kryetari aktual i pari, sfidanti i Pashkëgjoni i dyti, në Korçë Ledina Alolli kandidatja e opozitës e para, kryetari aktual Sotiraq Filo i dyti, në Lushnje kryetaria aktuale e Bashkisë Lushnje Eriselda Sefa është e renditur e para, ndërsa Eduard Çarka, kandidat i opozitës, koalicionit Bashkëfitojmë, është i dyti. Kjo është paraqitja për këto bashki. Nëse regjet do të na ndihmonte edhe me bashkitë tjera. Janë 61, por ne kemi bashkinë e përzgjedhur vetëm disa. Në Dibra dhe Saranda, në fakt, i kemi përzgjedhur Bruna për shkak se për dallim nga shumë bashkitë tjera, ku ka vetëm 2 ose 3 kandidat, këtu kemi 4 kandidat. Në Dibër është Ismail Uka i pari, i dyti Naim Gazidede, i treti Rahim Spaju dhe ndërko në bashkin e Sarandës i renditur i pari është Skënder Muço, i dyti është Ardit Çikuli, i treti Ulidon Çaçi dhe i katërti është Gjergj Mërkuri i Pavarur. Okay. Kjo është paka shumë ato se si do t'jenë të renditura në fletët e votimit për kryetarët e bashkive në këto bashki, po si që thash, do t'jetë një vendimarje dytë e më pashme Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Celibashi, për të përcaktuar gjithë modalitetet dhe formën finale që do të ketë fleta e votimit. Por gjithsesi do të ketë edhe një përgjigje nga prokuroria, përsa i përket kandidatëve të cilët janë rikthyer për verifikim. Janë në total janë 30 kandidat për këshillat bashkiak dhe për kryetar bashkie, të cilët gjatë ditës së djeshme janë dërguar për verifikim të thelluar në prokurorinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nga këto 30, 10 janë kandidat për kryetar bashkie. Për një pjesë të konsiderueshme të këtyre 10 kandidatëve, në fakt, Bruna, ky verifikim është një procedurë zakonshme tashmë, pasi është bërë edhe më herët, theksoj këtu zotin Kaplanaj, zotin Rezartushe, apo dhe disa kandidatë të tjerë të cilët kandidojnë në këto zgjedhje, kur kanë kandiduar edhe më herët qoftë për deputet, por qoftë edhe për zgjedhje lokale, janë bërë këto verifikimet, ka rënë poshtë, por mbetet për të parë nëse nga ky verifikim tjetër që do të bëjë prokuroria do të dalin. Ka gjasa që prokuroria të mos japi notën kaluese, le të themi, ndonjë kandidati? Po thoja, nëse nga ky verifikim i dytë që bën prokuroria dalin fakte apo argumenta të reja, të cilët mund të shërbejnë më pas si arsye për të ndaluar kandidimin e këtyre kandidatëve, sigurisht ata do të përjashtohen nga gara. Nëse verifikimi edhe një herë
provon ato që kanë bërë verifikimet e para, sigurisht ata do të jenë të lirë për ta vjuar garën e tyre në 14 maj dhe për të tentuar për të fituar. Ndërkaq Ardit, për para se të ndajmë së bashku, ta përfundojmë këtë bisedë shpjeguese, do doja dhe disa, le të themi, informacionet fundit për sa i përket numrit të kandidatëve për kryetar bashkiet Partisë Demokratike që kanë mbetur. Pasi ka patur edhe sa jemi sot, pasi ka patur edhe dy tërheqje gjatë orëve të fundit. Po në fakt janë tërhequr kandidatët e Kurbinit dhe të Gjirokastrës në që ishin regjistruar ose më saktë ishin çuar kërkesat për regjistrim nga partia nga Partia Demokratike, të cilët gjatë ditës së djeshme për arsye personale i kanë cilësuar ata në fakt në reagimet e tyre në rrjetet sociale, janë tërhequr nga gara duke bërë që numri nga 16 kandidat që ishin të regjistruar me sigurinë e Partisë Demokratike të zbresë 14, po mund të konfirmoj edhe një element tjetër që ky numër sërish deri në datën 14 maj ka 16 që sërish të reduktohet dhe të ulet, pra të kemi ndoshta edhe tërheqje të tjera, por t'ia lëmë kohë dhe mos t'i paraqyjojmë kandidatët të cilët mund të kenë nisur garën edhe mund të jenë në fushat. Mbetet për t'u parë dhe mund të ndryshojmë mendim, Sigurisht. Gjithçka mbetet për t'u parë dhe ne do të jemi këtu për ta përcjell. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.